Pas 3 muajsh izolim për shkak të COVID-19, për herë të parë, artistët e teatrit kombëtar të operës dhe baletit rikthehen para publikut në sheshin Skënderbej në ditën botërore të muzikës. Sopranoja Dorina Selimi interpretoi arie operistike. Një kuartet harqesh luajti muzikë klasike, por edhe artistët e ansamblit të këngëve dhe valleve popullore sollën muzikë të njohur tradicionale shqiptare për publikun rastësor. Me të vërtet iniciativë jashtëzakonisht pozitive. Shumë bukur, shumë mirë. Duhet të ketë gjithmonë her pas here kështu organizime të bukura. Covidi duhet të jetë diçka e kaluar. Duhet t'i kthehemi jetës normale, sepse shumë mund të bëhet katastrofë. Nëse vazhdojmë me Covidin, gjithmonë Covidin. Pastaj para vitit të ri mund të shohim si do shkojë gjendja, por duhet të kthehet gjithçka në normale. Në karantinë mbyllur, edhe kam pak për nevojë për muzikë për çdo gjë. Shumë bukur. Po e shijojmë këndshëm. Kanë nevojë njerëzit për të tilla gjëra. Në rreth 500 karrige, pas një ore performance live, publiku në distancë nga njëri tjetri qëndroi për të shijuar edhe në monitorin e madh të vendosur në shesh, shfaqjen Të gjithë duan Agim Krajkën. Shfaqje kjo e realizuar më herët nga Teatri i Operës, që kanë qendër kontributin e kompozitorit të njohur për 30 vjet radhazi në ansambël, por edhe këngët e tij fort të dashura për publikun, si Kafe Flora apo Kënga e Gjyshes. Psikologjia është element kryesor për ndryshimin, si më thënë, shpirtëror të brezit të ri, por jo vetëm. Kështu që muzika është një element shumë domethënës, shumë aspekte, pasqyrën jetën reale, të kaluarën, të ardhmen, kuptohet, dhe është, besoj, sidomos në këto situatë, është domosdoshme. Dita botërore e muzikës u festua për herë të parë në vitin 1982 në Francë, por pas vitit 1985 u deklarua si fest për mbar Europën. Tashmë, festohet në vende të ndryshme të botës.